Bashkëshortja e agron llakaj. Ja çfarë bëhet kur ndodh sherri mes çiftit. Agron Llakaj është një ndër aktorët më të mirë dhe më të vjetër të estradës shqiptare. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Padyshim që rolet e tij janë të panumërta dhe publiku i dëshiron shumë të gjitha. Por për jetën e tij private, Agron Llakaj flet shumë pak, duke mos thënë fare. Në një intervistë të dhënë kohët e fundit, ai ka folur për raportet e tij me bashkëshorten. Ai është shprehur se ka një marrëdhënie shumë të lumtur me bashkëshorten e tij, madje i jep dhe meritat më të mira që ajo mund të ketë patur si grua edhe si nën. Gjithashtu, i pyetur nga moderatorja se çfarë ndodh pasi ata të dy debatojnë ose bëjnë ndonjë sherr, dhe në humor e sipër Agroni thotë: "Sigurisht që unë bërtas, por pastaj rezultoi që pas sherrit unë të dal nga shtëpia," duke thënë me të qeshur aktori.